Virusi COVID-19 u ka marjet në 14.756 personave në të gjithë botën, ndërsa më shumë se 321.000 njërës janë të infektuar. Vatra më aktive vijon të mbetet e Europa, pas italist vëndi dyti cili po përbalet ashpër me virusin është Spanja. e gjunjëzuar nga së mundja dhe me spitalet e saj shumë pran kolapsit, qeveria Spanjolle ka kaluar në zbatimin e planit B, atët të testeve të shpejta të cila do të kryen për punojësit e shëndetit dhe në azilet e plegjive, por janë vetëm red 620.000 tampon, qka do të thot se 27 milion qytetarë spanyol nuk do të kenë mundësi ta kryojnë testin. Kryeministri Spanyol Pedro Sanchez i bëri thirje bashkimit e Europian për zbatimin e një plani Marshall dhe eurobondi për përbalimin e krizës. Spanya ndërko raportoj se 2206 persona kam dekur dhe më tani. Edhe Gjermania vion të raportoj një rritje të numrit të të prekurve. Në total janë 26.159 infektuar dhe 111 viktima. Mediat shkruajnë se kancelaria Angela Merkel është futur në karantin vullnetare, pasi ishte takuar me mjekun e saj, i cili ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Ajo do t'i nështrojë testit të koronavirusit në ditët në vijim. Ndërsa parisi zyrtar numëron bi 16.000 të infektuar dhe 674 viktima, ndryshën nga Spania, Franca ka zjedur të bëjt teste vetëm në rastet më serioze dhe për personelin shëndetsor. Britania e madhe ndërko ka regjistruar 289 të vdekur, ku viktima me fundit është një dial 18 vjeqar. Kjo e detyroj Kryeministrin Boris Johnson të deklaroj se jetët e njërzve janë në rezik, a i nënvizoi se mund të njësë zbatimin e masave ekstreme si të Italis dhe Fransës. Por situata paracitet kritike edhe në Shëbaa, Presidenti Donald Trump do të aktivizoi gardën komtare në ngritjen e stacioneve mjekësore në tre shtetet e goditura më shumë, Kaliforni, New York dhe Washington.